Edhe prindin, po tregoj për biografinë e prindit tim, qysh o kanë prindi. Prindin e kom pas një njeri që e ka pa marrë aktivitete në shumë lloje për çlirimin e sot që e kem në shtetin tonë. Ndër to është, e ka pas shok Tahir Mehën, ndër një njeri që sot është në histori, edhe është një rrjedh që edhe Adem Jashari ka shku në bazën e tina dhe jem sot ku jem. Ndër ata baba jem e ka pas shok shumë të ngushtë, që e din shumë njerëz këtij rrethi që e kanë një shok shumë i ngushtë me ta. Tahir Meha, kur u plagos në Skenderaj, si u plagos qatë ditë, Tahirin e kam pru ardhë te baba jem në fshatin Drejt te shpia jonë, në ora 12 natës. E kam pru me një kerr kali që e dim na, një farë Imer Arifi, më kujtohet ky emën, edhe u dal baba jem ku e ka pa kerrin e kalit, 12 natës ka thonë, hajde halikov që ka gaset. A po na pranon si mësafir? Edhe ka çu kryt Tahir Meja në atë kohë, edhe ka thonë, oj Imer Berisha, thotë unë jam, thotë, kam plagos. Hajde more, thotë, hini mrena. Edhe ka marrë të. Tash, në qatë periudhë, ata janë kthy, thotë, Imer, thotë, tash është në dorë tane, e ti bën zgjidhje me ta, që ky që e kam prunë. Nuk u konë ai me kerr kali, u konë dy vetë tjerë, po s'më kujtohen ata, kush janë aty, nuk e di. Edhe, baba atë natë e ka majtë deri n'mëngjes aty. Mëngjes, ka, qysh, edhe ka marrë një iniciativë, ka thonë, Tahir, do të me çu ty në Shalnavis, një farë shpi, u konë një shkallë, po s'ka jetu kërkush aty. Një farë pjesë e malit është, që aty e ka çu. Edhe tash për mjek, për mjek. Mjekin tash ka me bo për mjek ku me çu se i plagosin i shkon shumë rënd, edhe thot Tahir thot çka me bo. Thot Imer thot unë jam n'dorët tanë dhe të Zotit. Musha më çu një herë në kam. Edhe baba jam thojke kom menu në atë menim, jam kon kur vetën ma ngosë se kom ditë se kur në atë moment, se për shembull njeri i plagosën, knena më bo, më zbulu që unë jam, shkojsha me familje, a ishin në kërkim të shtetit, ai shtet po di çfarë u kanë atëherë. Edhe e merr iniciativë shkon te një mjek. Edhe ai mjeki nuk i tregon për çka, thot, e kam nanën smut. Edhe thot po. Vjen ai mjeki edhe ku e e sheh nanën gjyshën tonë, e sheh për jashtë. Thot ti merr, thot ti gjysh, nana, thot ti paske mirë, thot. Thot hajde hin mrena, thot unë kam një bisedë me ty. Thot ha fal për bisedë, thot. Qëra, thot ti je edhe unë vetë jem, unë kam një rast tjetër. Çfarë rasti ki, thot, e kam një rast të shumë të rëndë. Mos e ki për Tahir Mehën, filli ka thonë. Thot po. Thot, ku unë s'kam, thot, ilaçe, se ajo është i plagosën. Thot, hajde shkojmë e këqyrë. E shkojnë e këqyrë, ai i plagosën, gjakderdhje e sen, ato. Po të kallzoj qysh... Edhe shkojnë aty ku e shohin, jep një nikësi ai, veç për dhimë që i ka qillu, që e ka marrë për gjyshën tonë. Edhe i thot, unë e ve, thot, unë e bana kishe po vi, po nxon peshqi, se është një farë lumi afër aty, edhe po nxon peshqi, edhe më më pa dikush kishe jem të nxon peshqi, edhe shkon. Baba jet me Tahirin. Thot, ja bon Tahiri merë, shka, thot. Thot, Tahir, thot, edhe në ardhë kush, thot, unë jem me ty që të po desim të dytë, thot, s'kem, shka mi bo se s'dita që të rrugë dali. Së bota një orë gjys, erdha, i tap, ja lidhi, ja pastroj vartë e krejt atu. 12 ditë, ai ka thonë doktori, ka thonë qëre, kur të bëhet 10 ditë, ti Tahir ki mu çu në kam tua. Ki mu çu. Ka nisë mu të infektu varra, se i ka ra ati kogja një periudhë, edhe nejse mirë boll, shkojnë 12 ditë ka nejtë aty, i kanë jep atë farë terapia të shka duhet, u çu n'kam Tahiri, e ka çu baba drejtë në vend atje. Kjo është periudha prindit. Atëherë, na si familje që tregun edhe këta vllazit, na kena qenë një familje shumë e shtypne prej pushtetit serb, të shku nga familja stërgjyshit, gjyshit, babs, e kështu me radhë, na kanë shumë njerëz jo të mirë për shtetin e atëhershëm. Atëherë aja neve na ka shti deshte me s'deshte me shku një rrugë të prindve, babgjyshit e stërgjyshve me shku se nuk jena pajtu se pajtimi jo nuk kanë sot qysh jena. Atëherë edhe vllave pat një procedurë, një periudhë shumë të keqe në atë kohë, edhe unë si i ri. Unë nuk jam pajtu me këtë sistem të shtetit serb, tu e ndëgju babën për veti, për babgjyshin, për stërgjysh, tu të ndëgju si edhe të pa një histori që çka na kanë ba neve shteti serb atëherë, edhe unë jam kanë Kroaci, edhe unë jam kanë në atë kohë në Kroaci, kom marrë iniciativë, jam marrë në luftë në Kosovë.